Partia Demokratike e Kosovës, përmes një konference për media, ka adresuar kritika ndaj qeverisë. Deputetja e PDK-s Blerta Deliu Kodra tha se rasti i fundit e arrestimit të kryeshefit ekzekutiv të ujësjellësit në Gjakov, njeriu të vetëvendosjes Hasan Krasniqi, është vetëm njëri nga vargu i gjatë i zyrtarëve të partisë në pushtet, që është përfshirë në keqpërdorim të detyrës zyrtare. Fillimisht, të nderuar gazetar, zgjedhja e tij si kryeshef ka qenë në kundërshtim me ligjin për ndërmarrje publike. Pasi që i njëjti parashë që zyrtarë të lartë të ndërmarrjeve publike të jenë të pavarur, pra të mos kenë angazhime për 36 muaj. Pra kjo nuk është shkelja e vetme me cilën është përballur Hasan Krasniqi. Deliu tutje tha se raporti i fundit i Freedom House ka theksuar se Kosova është vend pjesërisht i lirë, derisa theksoi se qeveria po e dëmton buxhetin e shtetit, mirëqenien e qytetarve, të ardhmën evropiane dhe aleancat historike të Kosovës. Tashmë janë bërë 8 muaj që Kosova edhe zyrtarisht është në sankcione nga Bashkimi Evropian, ku po mbeten të bllokuara qindra miliona euro investime për shtetin e Kosovës. Përfundimisht, sot Kosova jonë është peng një qeverisje korruptive, është peng një qeverisje të paaft. Si pas deputetës Deliu, raportimet e mediave dëshmojnë për një qeverisje trivjeçare të levizjes vetëvendosje për plot me afera dhe skandale korruptive, të cilat ajo thot se kanë dëmtuar të jetë shumë buxhetin e shtetit të Kosovës dhe mirëqenien e qytetarëve.